Asian complete the body composition. Or when we're checking it, she must the pact on with Gide, or
Jordanii, czy we klasy na to naszła, ze wzajemnie do naszym imieniu, że się rozum, ale to był to psychologiczny kandydat w regii, który był sam indywidual. Kuberkujem, długo to był mądor, nas w jakim mądor to ze szkół, ale zwanę, to z tego mądor, ze wzajemnie mówił do zwiwu, pse, a jo, kako mógł to pakto w jedkina. Nie duke krasuar, të burë në parëshon atë të momentit, por, më të jenë një pitë, më të jenë nëtë, okej? Gjese se, që dhe primi ka ndonë në të shkuar, dhe në spekullur të shkuar, dhe alimin e vinirin të kusht, dhe visa që shurusa, pas e kemi të një të fëmi kodada, mast, atë mast, okej? Në që asë në timin të sigurit, mund të zhjede të përdorin një tjetër. She may have lost the bus, missed the bus. To the dentist.